Katy Perry thyen heshtjen për romancën me Justin Trudeau gjatë koncertit në Londër. Këngëtarja e njohur amerikane Katy Perry ka ngjallur reagime të shumta gjatë koncertit të saj në Londër, ku bëri një koment thumbues në lidhje me thashethemet për një romancë me ish-kryeministrin kanadez Justin Trudeau. Gjatë performancës, Katy Perry u drejtua publikut me humor duke thënë se është shumë e dashuruar, çka u interpretua nga fansat si një referencë e drejtpërdrejtë ndaj Trudeau. Komenti i saj erdhi pas javësh spekulimesh në media për një lidhje të mundshme mes tyre pas ndarjes së Trudeau nga bashkëshortja e tij vitin e kaluar. Ndërkohë, as Perry as Trudeau nuk kanë konfirmuar apo mohuar publikisht marrëdhënien, por momenti në skenë ka mjaftuar për të ndezur rrjetet sociale.